Mirëmbrëma dhe mirë se vini në programin e Zërit të Amerikës Ditari, unë jam Menada Zaimi. Ky emision mund të ndiqet çdo ditë në faqen tonë të internetit zëriamerikës.com si dhe në Facebook. Fillojmë me lajmet. Në qytetin veri perëndimor të Portlandit, në shtetin e Oregonit, vazhdojnë protestat. Guvernatori e shtetit Kate Brown tha se do të forcojë praninë policore dhe se do të adresojë çështjet themelore që kanë nxitur muaj të tërë protestash kundër padrejtësisë racore. Një grup protestuesi shumë lodhën të dielën përpara një ndërtese ku qëndrojnë forcat e zbatimit të ligjit. Grumbullimi i tyre u konsiderua i palishëm dhe policia e Portlandit kreu arrestime si shumë ne të tjera. Guvernatori Brown tha në një deklaratë të dielën vonë në mbrëmje se të gjithë, përfshirë zyrtarë të zgjedhur, forcat rendit dhe drejtuesit e komunitetit, duhet bashkohen për të ndalur ciklin e dhunës në qytet dhe se ndryshimi i vërtet do të vijë nga puna e madhe për të garantuar drejtësinë racore, siç tha ajo. Zonja Brown njoftoi se në Portland do të dërgohen forca shtesë policore për të ardhur në ndihmë policisë së qytetit. Ata që kryejnë vepra të dhunshme do të arrestohen, tha guvernatorja, duke shtuar se do të zhvillojë një forum publik me kryetarin e bashkisë Portlandit, Ted Wheeler, organizatorët e protestave dhe drejtuesit e komunitetit. Ajo kritikoi gjithashtu veprimet e vigjilentëve të armatosur të krahut të djathës, një ditë pasi një person u qellua për vdekje, çka solli përleshje mes protestuesve dhe kundër protestuesve. Në një deklaratë, policia njoftoi se një person i qelluar për vdekje me armë zjarri të shtunën në mbrëmje dhe identifikoi atë si një burr i bardhë i cili vdiq nga një plag me armë në gjoks. Dëshmitarët thanë se personi i vrarë mbante në kokë një kapele me shenjën lutjet e patriotit, një grupi ekstremit të djathtë me qendër në shtetin e Washingtonit, antarët e të cilit edhe më parë janë përleshur me protestuesit. Gazeta Oregonian, duke cituar burimet njohura me rastin, tha se policia po jeton lidhur me vrasjen një 48 vjeçari i vetë identifikuar si antifashist dhe që në postime në median sociale ka treguar se ka marrë pjesë në protestat e zhvilluara në Portland gjatë disa muajve të fundit. Në një konferencë shtypi të dielën pasdite, zoti Wheeler u bëri thirrje protestuesve të mos rikthehen tek aktet e dhunës apo ta kmerren pas vdekjes së së shtunës në mbrëmje. Në një reagim në Twitter, presidenti Trump kritikoi zotin Wheeler dhe fajsoi atë për vdekjen dhe shkatrimin në qytet. Zoti Wheeler reagoi duke e cilësuar postimin e presidentit një koment klasik të tij. Jeni përpjekur të na ndani më shumë se çdo figurë tjetër në historinë moderne dhe tani doni që unë të ndaloj dhunën që ju ndihmuat për ta krijuar, ju përgjigj zoti Wheeler presidentit Donald Trump. Në Shtetet e Bashkuara, numri i rasteve të konfirmuara me koronavirus po të kalon shifrën 6 milion, ndërsa numri i vdekjeve ka kaluar shifrën e 183.000 të vdekurve që nga fillimi i pandemisë. Katër shtete, si Iowa, Dakota e Veriut, Dakota e Jugut dhe Minnesota, kanë shënuar kohët e fundit numrin më të madh të rasteve me koronavirus brenda një dite. Në tërsi, në Shtetet e Bashkuara, rastet e reja pozitive, shtrimet në spitale apo numri i vdekjeve kanë shënuar rënje. Rritja e rasteve në katër shtete mund të lidhet me tubime të mëdha të njerëzve. Në Iowa, dy universitete po zhvillojnë disa orë mësimore në klasa. Gjithashtu në Dakotën e Jugut, mbledhja e përvitshme e qindrave të apasionuarve pas motorave ka rritur infeksionet e reja. Ndërsa Shtetet e Bashkuara kanë numrin më të lartë të infektuarve me COVID me rreth 6 milion, ato renditen në vendin e 10 sa i përket numrit të infeksioneve në raport me popullsinë. Numri më të lartë në raport me popullsinë ka Brazili, Peruja dhe Kili. Edhe për numrin e viktimave me 183.000, ndonse është më i larti në raport me popullsinë, Shtetet e Bashkuara renditen në vendin e 11 pas Suedisë, Brazilit, Italisë, Kilit, Spanjës, Anglisë, Belgjikës dhe Perus. Figurat larta gjermane dënuam të hënën përpjekjet nga protestuesë ekstremit të djathtë për të futur me forcë në parlamentin gjerman. Qindra vet, pjesë e demonstratave kundër masave kufizuese të imponuara gjatë pandemisë, çan kordonin policor para parlamentit shtunën në mbrëmje përpara se të ndaleshin nga policia. Presidenti tha se aktet dhe simbolet e ekstremit të djathtë që mbanin protestuesit ishin plotësisht të patolerueshme. Presidenti gjerman Frank-Walter Steinmeier tha se dhuna e fundjavës ka treguar qartë se ekstremi i djathtë ka rënë të thella në shoqërinë gjermane. Ai dënoi përdorimin e flamurit të Reichut gjerman të viteve 1871-1918 nga disa demonstrues, që është bërë simbol i preferuar i ekstremit të djathtë në Gjermani, ku nuk lejohen simbolet naziste. Reichsflaggen
Flamurët e Rajhut, flamurët e luftës në shkallët e parlamentit Gjerman, të zgjedhur me votë të lirë, në zemër të demokracisë sonë, këto nuk janë thjesht akte të përshtira, por në sfondin historik të këtij vendi janë plotësisht të patolerueshme. Nuk do të lejojmë fushata antidemokraci, apo përpjekje për të përdhosur Republikën e Gjermanisë në Bundestag. Presidenti Gjerman I bëri komentet pas takimit me policët që kishin mbrojtur ndërtesën e parlamentit nga turma prej disa qindra vetësh që u përpoq të futej me forcë. Demonstratat filluan me thirrjet kundër masave kufizuese që shumë protestues I denoncojnë si veprime autokrate të cilat shkelin të drejtat e qytetarve. Video të marra nga protestues të shtunën në Berlin tregojnë turmën e revoltuar që ngjitet në shkallët e parlamentit, ndërkohë që policia përpiqet ta vërë nën kontroll situatën. Një zëdhënës I kancelares Angela Merkel tha se drejta për demonstrim është një liri e vyer, sidomos në kushtet e pandemisë, por zhvillimet e fundjavës nuk reflektojnë akte demokratike. Nun hatten wir am Wochenende klaren Missbrauch dieses Rechts, das Ergebnis Pam një abuzim të qartë së drejtës për të demonstruar gjatë fundjavës, ishte e papranueshme. Antidemokratët po përpiqeshin të zaptonin shkallët e parlamentit me parulla, me flamuje pankarta që reflektojnë diziluzionin e këtyre individëve. Aktet e së shtunës u dënuan edhe nga politikanë të tjerë gjerman. Sipas autoriteteve, ndër 10 miravet që ishin mbledhur për protestat e së shtunës në Berlin, rreth 3000 prej tyre ishin ekstremist apo simpatizant të ekstremit të djathtë. Delegacioni I Kosovës, I udhëquar nga kryeministri I vendit Abdullah Hoti, është nisur sot në Washington për të marrë pjesë në bisedime me Serbinë, të cilat ndërmjetësohen nga Shtetet e Bashkuara. Zëdhënësi I qeverisë Kosovës, Xhavit Beqiri, I tha Zërit Amerikës se pjesë e delegacionit së bashku me kryeministrin janë dhe dy zëvendës kryeministre, Driton Selmanaj dhe Albulena Balaj Halimaj, ministri e punëve të jashtme Meliza Haradinaj Stubla, ministri I drejtësisë Selim Selimi, dhe Ministri Infrastrukturës Arban Abrashi, si dhe bashkërënduesi I Kosovës për bisedimet me Serbinë Skënder Hyseni. Pjesë e ekipit nuk do t'jenë partitë opozitare, të cilat kanë refuzuar ftesën e Kryeministrit Hoti për të dërguar nga një përfaqësues të tyre në bisedime. Kryeministri I Kosovës, Abdullah Hoti, tha një ditë më parë se njohja e ndërsjellët është vetmja zgjidhje ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, ndërsa presidenti I Serbisë, Aleksandar Vučić, ka thënë në Washington se pret befasi dhe bisedimet vështira, pasi sipas tij kërkesa e bashkësisë ndërkombëtare vazhdimisht ka qenë njohja e Kosovës. Kosova dhe Serbia pritet të takohen më 4 shtator në shtëpinë e Bardh, bisedime këto që pritet të ndërmjetësohen nga këshilltari për sigurinë kombëtare Robert O'Brien dhe I dërguari I presidentit Trump për bisedimet Kosovë-Serbi, ambasadori Richard Grenell. Takimi në shtëpinë e Bardh do të mbahet disa ditë para takimit të ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian në Bruksel, më 7 shtator për të vazhduar bisedimet e rifilluara të 16 korrikut. Numërimi I paraprakit votave pas zgjedhjeve parlamentare të malit të zi tregon një rezultat të jetë të ngushtë mes Partisë Demokratike Socialiste në pushtet dhe Koalicionit për Serb për të ardhmen e malit të zi. Partia e presidentit Milo Djukanovic mori 29 mandate, ndërsa Koalicioni për Serb mori 28 të tila, por asnjëra nuk fitoi shumicën në parlamentin prej 81 vëndesh të malit të zi. Ditë të ardhshme pritën bisedime mbi qeverinë e re të malit të zi. Alianca pro-Serbe ka paralajmruar mbështetjen e koalicionit pro-Malazez në opozit, Paqja është kombyn, dhe subjekti tjetër opozitar, Ezeza në të Bardh, të driton Abazovicit. Korrespondenti I Zërit Amerikës Alisale, përgatiti materialin vazhdim. Rezultatet jo zyrtare të zgjedhjeve parlamentare në Maltëzi tregojnë për një rezultat të ngushtë mes dy forcave politike që zhvilluan një fushatë të ashpër zgjedhore në vend. Koalicioni pro-Serb mori 28 mandate, kurse Partia Demokratike Socialiste e presidentit Milo Djukanovic I takuan 29 mandate, por asnjëra nuk e fitoi shumicën prej 81 vendeve në parlamentin e Malit të Zi. Edhe pse të dyja palët e shpallën fitoren, megjithatë paraqitet që Alianca pro-Serbe për të ardhmen e Malit të Zi do të ketë mbështetjen e koalicionit pro-Malazez, Paqja I shkombyn dhe të koalicionit e Zeza në të Bardh. Pikërisht janë 4 mandatet e koalicionit e Zeza në të Bardh, të ullhequr nga shqiptari I njohur në skenën politike në Maltëzi Dritan Abazovici, I cili do të mundësoj formimin e qeverisjes në këtë vend.
Partia Demokratike Socialiste e presidentit Milo Gjukanovic për herë të parë në këto 30 vitet të qeverisjes së Malit të Zi nuk mundet të bëjë shumicën me partit aleate edhe pse ishte partia qendrore në antarësimin e vendet në NATO dhe në antarësimin e moshëm në Bashkimin Evropian. Në këtë kuadër, lista shqiptare përfaqësohet me dy vende në parlament, gjë që konsiderohet sukses kur dihet se në mandatin e kaluar janë përfaqësuar vetëm me një deputet në parlamentin e Malit të Zi. Liderët e opozitës dhe vëzhguesit e demokracisë dhe të drejtave të njerëzit kanë akuzuar në vazhdimsi partinë në pushtet për korrupsion dhe lidhjet me krimin organizuar. Po ashtu, çështja madhore në gjithë fushatën zgjedhore ka qenë ligji i miratuar në fund të vitit të kaluar për lirinë fetare që kërcënoi pasurinë e kishës ortodokse serbe në Malë të Zi. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve dhe vëzhguesit e ndryshëm vendor dhe ndërkombëtar vlerësuan mbajtjen e qeta të zgjedhjeve me çrast nuk u shënuan ndonjë parregullsi e theksuar dhe se në përgjithësi u respektuan masat ndaj pandemisë. Për Zërin e Amerikës nga Ulqini, Ali Salej. Parlamenti i Maqedonisë së Veriut votoi mbrëm kabinetin e ri qeveritar të dalë pas zgjedhjeve të 15 korikut. Zoran Zaev për të dytën herë u bë kryeministër i vendit. Analistët thonë se qeverinë e tij e presin sfidat më dha. Nga Shkupi njoftoni Sak Ramadani. Kush është për propozim? Pas dy ditë debatesh, Parlamenti i Maqedonisë së Veriut e votoi mbrëm para mesnatë kabinetin qeveritar të zotit Zoran Zaev. Shumica parlamentare me 62 vota i mundësoi socialdemokratit ta marrë në ndrejtim edhe një herë ekzekutivin. A ishte kryeministër për 3 vjetë e gjysmë nga 1 qershori 2017 deri në janar të 2020. Zaev shpreson se kësaj radhe do të drejtoj qeverin gjatë gjithë mandatit 4 vjeqar me përjashtim të 100 ditve në fund të mandatit, kur postin duhet t'ja lërë një përfaqësuesi të Bashkimit Demokratik për Integrim. Kabineti i tij i ri ka 7 ministra më pak se qeveria e kaluar. Janë hequr postet e ministrave pa portofol. Analisti Gjelal Neziri flet për sfidat të cilat e presin qeverinë e re të Shkupit. Qeveria e re e Maqedonisë do të jetë një qeveri e cila do të menaxhojë dy kriza. Kriza e parë është ajo shëndetësore, pra menaxhimi i situatës krijuar me pandeminë COVID-19, dhe kriza e dytë do të jetë kriza ekonomike, e cila do të vijë si rezultat i recesionit jo vetëm në vend, por edhe në gati gjithë botën e që u shkaktua pikërisht nga virusi COVID-19. Një sfidë tjetër, po ashtu e madhe, do të jetë edhe zhvillimi dhe drejtimi i negociatave me Bashkimin Evropian dhe hapje e atij klasteri të kapitujve të cilat nënkuptojnë sundimin e ligjit, reformën e gjyqësorë dhe luftë efikase kundër korrupsionit. Kjo qeveri bazohet në një shumicë parlamentare të ngushtë, pra prej vetëm 62 nga 120 deputet në Parlamentin e Maqedonisë së Veriut. Kjo e bën këtë qeveri të paqëndrueshme dhe të thyeshme. Kështu që ndërmarrja e reformave të mëdha, të cilat janë të parapara në programin qeveritar, zvoglimi i tatimeve në kohë pandemie, në kohë krize ekonomike, po ashtu duket të për ambicioze. 51 ligjvënës të opozitës Maqedonase dhe shqiptare që votuan kundër e lëshuan sallën e parlamentit me njëherë pas votimit pa pritur ceremoninë e betimit të antarëve të qeverisë. Seansa u zhvillua shpesh me tone ofenduese dhe nënshmuese midis deputetëve opozitar dhe atyre të pushtetit. Opozita si Maqedonase dhe shqiptare akuzuan partitë rivale në pushtet për tradhti, kriminalitet, mashtrime e manipulime të votuesve. Zoti Zaev premton në reforma në drejtësi dhe në më tepër fusha të tjera. Me pravën sistem vokoi gragjanit e keveruat. Do të punojmë për një sistem gjyqësor të cilit do t'i besojnë qytetarët, e që do të ndajë drejtësi të barabartë për të gjithë në mënyrë të efektshme, transparente dhe të përgjegjshme, shtoi ai. Sega poveqe nemame otvoreni etnički prašanje vo državi. Tash nuk kemi më çështje të hapura etnike në vend, por të gjithë jemi të barabartë, tha kryeministri Zaev duke nënvizuar raportet e mira me vendet fqinje që sipas tij do të rezultojnë me përmirësime në fushën e ekonomisë. LSDM-ja ka 11 poste në qeverinë e re. Ministrinë e Punëve të Brendshme, të Mbrojtjes, për çështje evropiane, të Drejtësisë, të Shëndetësisë, të Arsimit, Kulturës, Politikës Sociale, Transportit dhe Lidhjeve, të Veqeverisjes Lokale dhe atë të Luftës kundër Korrupsionit. Ndërka GBD-ja do të drejtoj punët e jashtme, financat, ekonominë, ambientin jetësor, sistemin politik, administratën publike. Ministria e Bujqësisë është lënë lëvizje zbesa e cila në zgjedhjet e 15 korrikut doli në koalicion me Lidhjen Social-Demokrate.
Për Zërin e Amerikës nga Shkupi, Isak Ramadani. Në malsinë e madhe u përkujtua sot masakra komuniste e Koplikut, një nga ngjarjet më tragjike, kur regjimi komunist arrestoi dhe torturoi 56 burra e gra, duke vrarë pa gjyq 4 prej tyre. Drejtues të Unionit Mbarkombëtar të ishtë burgosurve dhe përndjekurve politik të Shqipërisë, thanë se prej 30 vitesh klasa politike në Shqipëri vazhdon të hesht për mira të vrarët zhdukur gjatë diktaturës. Korrespondenti i Zërit Amerikës Plum Sulo ishte në malsinë e madhe dhe përgatiti materialin vazhdim. Të thirrur nga Unioni Mbarkombëtar i ishte burgosurve të përndjekurve politik të Shqipërisë, familjarët të burgosurve dhe internuarve gjatë regjimit komunist dhe banorët e Malësisë së Madhe, përkujtuan sot një nga ngjarjet më tragjike të periudhës komuniste, masakrën e Koplikut. Kryetari i Unionit për Malësinë e Madhe Luigi Gega tha se disa dhjetra malcor u arrestuan dhe torturuan në fund të muajit gusht të vitit 1948 me synim friksimin e malcorëve të njohur për qëndresën e tyre antikomuniste. Sot përkujtohet një ngjarje jashtëzakonisht tragjike e asaj kohë, ku janë arrestuar 54 burra e gra edhe fëmijë të mitur, bile edhe një grua shtatzan e cila ka lindur në ambientet e burgut. Ai fëmijë për kushtet e rëna që kishte burgu, ai fëmijë edhe kanë ruajtur jetë. Ata ishin antikomunistë betuar. Nuk mund të pranonin atë regjim. Nuk kishin më asnjë krim, por pushteti asaj kohë duke dyshuar si njerëz me influencë në shoqëri, i ka arrestuar dhe i ka masakruar këta njerëz me shtim frikën edhe pjesë tjetër të Malësisë, e cila ishte totalisht antikomunistë. Banori i Malësisë, Gjon Ulaj, ishte 16 vjeç kur së bashku me familjen e internuan pasi regjimi i kohës i kishte etiketuar si reakcionar dhe që kërkonin rrëzimin e pushtetit popullor. Jam kanë internuar 62-shin. Na ikuj vëlla në Jugoslavi, edhe na internuan me tëndrap. Me vëllan, me nanën edhe me babin, me motrën. Edhe këna qurën Hajmer Zadrims, 5 vjetë internim. Kena pas edhe kushërinin, kem pas prift, kem pas dy priftën, dëmë në kësërdonin dhe marin sërdonin. Dëmë në kësërdonin e pushkatuar një të në Koplik. E kanë pushkatuar pa gjyqë, asë e shtatë zdimë se ku i kanë. Në masakrën komuniste të Koplikut të vitit 1948, u arrestuan dhe u torturuan 54 burra e gra, si dhe u vranë pa gjyqë 4 burra, mes të cilve edhe klerikët e njohur Dom Aleksandër Sirdari dhe Dom Pjetër Quni. Besim Dregjoni, kryetari i Unionit Mbarkombëtar të ishtë burgosërve dhe të përndjekurve politikë të Shqipërisë, tha se janë mira të vrarë të tjerë në të gjithë Shqipërinë, të cilve ende nuk ju dihet varri. Ka 30 vjet që kjo klasë politike hesht ndaj këtyre zhdukurve, ka 30 vjet që kjo klasë politike nuk ka bërë asgjë për të gjithë të eshtrat, nuk ka bërë asgjë për të ndërtuar një parcelë kombëtare në shërbim të këtyre martirëve të fjalës lirë dhe të këtyre që u torturuan. Sot është koha të kërkojmë llogari atyre që i kryjnë këto krime. Sot është koha të kërkojmë llogari atyre që heshten ndaj këtyre krimeve. Sot është koha të qetësojmë shpirtrat e atyre që u torturuan dhe që vdiqën të tortura nga regjimi diktatorial komunist. Zoti Ndërgjoni apeloi Partisë Demokratike në opozitë që në zgjedhjet e ardhshme parlamentare të promovoj trashëgimtarët e familjeve që u përsekutuan nga regjimi komunist për shkak të bindjeve dhe qëndresës së tyre antikomuniste. Për Zërin e Amerikës, nga Malësia Male, Pëllum Sulo. Doktor Arjan Haxhillari është një mjek specialist për emergjensat në Lake Charles të shtetit Louisiana, një nga zonat e goditura më rënd nga uragani fuqishëm Laura javën e kaluar. Në një bisedë me kolegun Ilir Ekonomi, mjeku thotë se megjithëse uragani tashmë ka kaluar, personelin shëndetësor e pret një punë edhe më intensive me kthimin e njerëzve të evakuar dhe me temperaturat mjaft të larta në këtë shtet jugor të Amerikës. Doktor Haxhillari punon në spitalin St. Patrick, ndërkohë që një klinik tjetër e madhe e qytetit doli jashtë funksionit për shkak të uraganit. Presidenti Donald Trump ishte në Lake Charles të shtunën dhe ka premtuar ndihma për rimëkëmbjen. Doktor, ku ishit ju në momentin që goditi uragani? Në momentin e uraganit, në spital. Në spital në gatishmëri, duke kontroluar dhe parë dhe shikuar smurët që aktualisht janë në spital.
është një eksperiencë e veçantë, është një eksperiencë që është shumë e vështirë që nuk ja uroj asnjërit ta kaloj. Një eksperiencë e frikshme. E frikshme, e paharrueshme dhe nuk di se si ta portretizoj. Ja, është e vështirë. Besoj se në orët e para pas goditjes së uraganit, shpëtimi njerëzve duhet jetë i vështirë për shkak të pamundësisht për të lëvizur. Është e vështirë. Në gjithatë ka një mobilizim total, edhe në nivelin individual, në nivelin organizatash, në nivel qyteti, në nivelin federal. Rrugët kryesore u hapen më njëherë për të pasur akses tek spitali, edhe për të lidhur spitalin me qendrat edhe me rrugët kryesore ndërshtetërore këtu në Amerikë që të ketë një fluks të ndihmave të njëjtën kohë. Doktor, ky është uragani ndoshta më i fuqishëm që ju keni parë? Por uragani më i fuqishëm për sa i përket shpejtësisë së erës. Ky ishte uragani më i frikshëm që kam kaluar. Nga se janë shkaktuar vdekjet kryesisht gjatë uraganit? Vdekjet gjatë uraganit janë shkaktuar nga dy faktorë. Rrëzimi i pemëve, duke rënë mbi shtëpitë, pati 4 dhe në 6 viktima me sa jemi në DNI, dhe pjesa tjera viktime janë rezultat i vdekjeve nga monoksidi i karbonit. Njerëzit duke përdorë generatorët nuk dinë se si të mbrohen, dhe rezultati i kësaj ato psuan do më thënë një mbytje në ambjente të mbyllur. Ju flisni nga Lake Charles, një nga zonat më të goditura nga uragani. A kishit punë atë ditë, a kishit të prekur nga uragani atë ditë? Ditën që psoi uragani, ne kemi pasur pak shtrime, sepse pjesa më e madhe e popullsisë u largua. Po duke filluar nga dita e dytë, dita e tretë, shtrimet janë rritur dhe ne presim një rritje kaq të madhe që mendohet që të kalojë kapacitetet e spitalit. Kjo ka të bëjë me faktin që do të ketë një ndyrje të popullsisë brenda në qytet, e përbërë nga njerëzit që jetojnë, që do vinë të kontrollojnë shtëpitë e tyre apo të vendosen, në të njëjtën kohë dhe ekipet e emergjencës që janë në frontin e parë. Do të ketë një volum kaq shumë pune edhe koha është shumë e pafavorshme, është shumë vap, dhe ne presim që të kemi urgjenca dhe shtrime në kapacitetin më të mëdha se sa duhet në 2-3 javë të ardhshme. A e komplikoi uragani situatën e koronavirusit në Luiziana ku jeni ju? Për fatin e mirë, në momentin që uragani goditi qytetin edhe zonën kryesore, ne kishim një ulje, domethënë të mjaftueshme të smurëve. Nuk kishim shumë raste të reja me COVID-19. Faktikisht ne bëm një veprim kryesor, i larguam të smurët që janë shumë që janë të stabilizuar nga qyteti, që të hapim vend për të smurë dhe urgjencat që do të vinë si rezultat e situatës që është krijuar në zonën përreth. Doktor, ju vetë keni kaluar dhe koronavirusin, me sa më thatë? Pa tjetër, ishtë një eksperiencë që nuk e uroj asë njerit të kaloj. E veçanë dhe asaj dërë që unë kam jetër që punojnë mjekësi, kam kaluar smundje si çdo njëri tjetër. Nuk kam munguar asë një herë në punë, ishte hera parë që u thyeva. Atëherë, doktor, unë ju uroj shëndet dhe suksese në profesionin tuaj. Shqiptarët kudo që janë, kanë prezencën e tyre. Dhe në këtë rast në Lake Charles. Mirupafshim. Faleminderit. Në kryeqytetin Richmond të shtetit Virginias, përpjekjet për të hequr një monument të komandantit Robert E. Lee të ushtrisë së Konfederatës janë penguar nga një prej trashëgimtarëve, pasardhësit e të cilit i kanë dhuruar shtetit tokën ku qëndron aktualisht monumenti. Ky shesh në shëtitorin e monumenteve në Richmond të Virginias, dikur nderonte komandantin e ushtrisë së Konfederatës Robert E. Lee, që luftoi për të ruajtur sklavërinë gjatë luftës civile amerikane.
Ndërsa Alien dhe qëndron Bikal, monumenti i tij tani është gjithashtu shprehje vlerësimit për lëvizjen Black Lives Matter, fal protestuesve që kanë lënë aty gjurmët e tyre. Pikpamjet për statujën dhe për atë që ajo përfaqëson janë të ndryshme. I think the monuments are like... Mendoj se monumentet janë si njolla mbi qytet. Ato u vendosën gjatë epokës së Jim Crow për të treguar njerëzve me ngjyrë vendin e tyre në Amerikë. Statujat janë një përfaqësim jo ide një qyteti ton, vlerave dhe trashëgimisë së tij. A constant reminder. Janë një kujtese vazhdueshme të parëve tan dhe vështirësive që duhet kapërcenin. Mendoj se duhet jemi shumë larg kësaj tani, edhe pse nuk jemi. Now, even though we're not. Monumentet të tjera të Konfederatës përgjatë rrugës janë zhdukur. Ato u hoqën nga zyrtarët lokal pas një vale protestash këtë verë. Por një donator, i vdekur prej kohësh, po e vështirëson heqjen e statujës së Generalit Lee pavarësisht një urdhri nga guvernatori i shtetit. Toka mbi të cilën ndodhet monumenti i Udha shtetit në vitin 1890 për të siguruar një vend për statujën. Një nga pasardhësit e donatorit thotë se heqja e statujës bie ndesh me synimin e styrgjyshit të tij që dhuroi tokën. Trashëgimtari i dhuruesit të tokës, në të cilën ndodhet monumenti, ka ngritur një padi që e ndalon guvernatorin të heqë statujën. Në dokumentin e paraqitur në gjykatë thuhet se aty po i bëi dëm. Ishte një dëm për të dhe për komunitetin që të hiqej monumenti. Duhet në lejojnë të kujtojmë pa drejtësit, duhet në lejojnë të kujtojmë historinë tonë, por jo të afshinë atë. But not erase our history. It saddens me. Më trishton që ka kaq shumë zemërim të njerëzit që mund t'i prishin statujat. Profesoria Tate beson se ekziston një argument ligjor për mos respektimin e dëshirave të donatorve të vdekur, pa që në nevojshme të kthehet toka e dhuruar. Një nga gjërat e para që duhet shqyrtuar është çfarë ishte, ishte dhuratë, ishte kontratë apo ndonjë shkëmbim. Statuja ishte dhuratë nga një shoqatë për grumbullim fondesh për gratë. Toka ishte dhuratë për shtetin dhe guvernatori që vepron në emër të shtetit ka të drejtën absolute për të bërë atë që do shteti me këtë tokë, brenda parametrave të caktuara. Gjykata mund vendosë që toka duhet u kthehet pasardhësve të donatorit. Në atë rast, profesoria Tate beson se qyteti mund të përdorë një ligj që lejon marrjen e pronës private për përdorim publik për ta mbajtur tokën. Pasardhësit e donatorit mund të kompensohen financiarisht, por çfarë do të ndodhë me statujat? Nëse të pëlqen historia, ashtu siç më pëlqen mua, monumentet për historinë e Konfederatës duhet të qëndrojnë në një vend të posaçëm, sepse të gjithë kanë histori. Një muzej i madh për Konfederatën nuk do të kishte asnjë problem. Unë do të shkoja ta vizitoja një muze të Konfederatës sepse është histori. Por nëse statuja e Generalit Lee në shëtitoren e monumenteve do të jetë përfundimisht histori, mbetet për tu parë. E përfundojmë ditarin për sonte, i cili u regjistrua paraprakisht. Ditari mund të ndiqet çdo ditë në faqen tonë të internetit zëriamerikës.com si dhe në Facebook. Mirupafshim.